Nuk do të kishim konflikte e mos marveshje me njëri tjetrin, jasë mes atyre që bartin përgjësi politike ose pushtete, përgjësi publike ose pushtete politike. Po ashtu, nuk do të shihnim se si rrezikohet fati i popullit dhe si frenohet vullneti i qytetarëve, duke e zvarritur dialogun. Por do t'i kishim tashma institucionet e shtetit e do t'i shihnim duke t'i dialoguar, duke bashkëpunuar dhe duke bashkëndar për gjësit, për një jetë më të mirë të njerëzve dhe t'artë më të mirë të vendit. Duke punuar së bashku për përparimin e popujve dhe për pajtimin me styre. Nuk mundëm të mos kujtojnë këtë natë gjithë atash shpirtëna që ndërprejnë, që ju ndërprejnë jetëa tërmeti në Shqipërinë.